Tashmë një kohë të gjatë të gjithë banorët e Gostivarit nuk lejojnë që mbeturinat e komunave të Tetovës dhe Rethinës të dërgohen në deponinë Rusino. Ditëve të fundit janë bllokuar edhe kamionët në hyrje të Gostivarit, të cilve nuk u lejohet hyrja në Gostivar dhe më pas të dërgohen në Rusino. Lidhur me këtë problem, kryetari i komunës së Gostivarit, Nevzat Bejta, ka kërkuar që të gjendet një zgjidhje afatgjate dhe kryetarët e komunave të Pologut të menaxhojnë vetëm me mbeturinat derisa të gjendet zgjidhje afatgjate. Sipas tij, problemi i mbetjeve komunale nuk është problem vetëm i komunës së Tetovës, por është problem edhe i komunës së Gostivarit dhe i gjithë rajonit. Dhe ne si kryetar të komunave të rajonit të Pologut duhet të ulemi dhe të zgjidhim problemin e përhershëm të mbeturinave në nivel komunal dhe të mos themi se këtë problem e ka vetëm Tetova, por këtë problem e kanë të gjithë komunat ku hinë edhe komuna e Gostivarit. Tash për tash është problemi me banorët e tre vendbanimeve, për shkak se nuk janë kushtet për mbartjen e mbetjeve komunale, jo vetëm Tetovës, por në nivelit të regionit. Probleme më bëjnë edhe mua, si kryetar komunën, po unë nuk kam territor tjetër. Edhe unë kam ra dakord me banorët që i mbështes banorët, që kanë drejt banorët, që deri sa zgjidhet problemi, unë të kem të drejtë, se s'kam tjetër territor unë, dhe nuk mund shkoj unë në territor, të kërkoj territor për hudhjen e mbetjeve komunale në Tetove, Bogovine, Tearce, Zhelinë, ose në Mavrovë. Po si cili kryetar komune le të angazhoje ekspertët e vetë në teritorin e vetë të gjenë teritor ku do t'i hudhe mbetjet komunale përkosisht deri sa të ndërtohet fabrika për reciklim. Dhe pastaj, pas ndërtimit të fabrikës për reciklim në nivel regional, do mbarten mbetjet komunale prej atyre vendeve që janë bërë deponitë përkohshme në fabrikën për reciklim dhe do të gjithë një herë për gjithmonë problemi mbetjeve komunale në nivelin e regionit të Pologut. Duhet që Ministria e Ekologjisë, Qeveria dhe Rajoni Planor ta zgjidhin problemin. Mos harrojmë se secila komun ka territorin e vetë dhe nëse nuk ka vend se ku do të grumbullohen mbeturinat, atëherë çka do të bënte komuna e Gostivarit? Do të vajtonte, jo nuk do të vajtonte, por do të gjente zgjidhje, në nënvizoi Bejta. Por nga ana tjetër, komuna e Tetovës insiston që deri në zgjidhjen afatgjate përkohësisht të lejohet dërgimi i mbeturinave në Rusino. Kryetari i Këshillit të Komunës së Tetovës, Hisen Xhemaili, tha se për momentin deponia Rusino është legjitime dhe mbeturinat përkohësisht duhet të dërgohen atje. Sot ne kërkuam, bashkëbiseduam me zotin Bejta për të pa mundësit ose për të bashkëbisedu edhe me qytetarët e cilët protestojnë në mënyrë që të mund të bëjmë një zgjidhje të afat shkurtre edhe të punojmë dhe bashkërisht për të zgjidhje afat gjate të cilat zgjidhje diskutohen në kuadrët të regionit të Pologut. Nuk arritëm të gjejmë dhe një zgjidhje, po punojmë domethënë për të gjetur një zgjidhje, nga që edhe zoti Bejta shpreh shqetësimet e tij edhe të banorëve, të cilët domethënë kundërshtojnë mbartjen e mbeturinave, gjë që sipas tij do të thonë ata banorë mund të kundërshtojnë edhe mbartjen e mbeturinave të Gostivarit, nga që kanë disa nga kërkesat, domethënë shtrimi i rrugës me asfalt edhe me mbirëmbajtja e asaj deponie. Në ndërkohë me këtë problem janë duke u përballur edhe komunat tjera të Pologut, të cilat shfrytëzojnë deponin Drisla dhe deponin të tjera alternative për të dërguar mbeturinat.